Një shtetas italian i ardhur nga Brindisi në portin e Vlorës ka menduar të bëjë një guj turistike me kanoe drejt Gumenicës, por ka ngelur 3 ditë i bllokuar në det, pa ushqim dhe pa ujë. Giovanni Posenti, 73 vjeç, nisi udhtimin e tij ditën e martë nga ujërat e Jonit në Vlorë, por nuk e përfundoi atë, pasi dalgët e mëdha dhe erat e fuqishme e detyruan të qëndrojë në Karaburun, në vendin e quajtur Shënjan. I gjendur prej 3 ditësh në brigjet e Karaburunit dhe pas një sinjalizim, italiani është gjendur ditën e premte pas një kontrolli rutinë të Delta Force. Gjatë patrullimit në ujërat e Karaburunit, Delta Force ka vënë re një shtetas i cili kërkonte ndihmë. Jam nisur nga porti i Brindisi të hënën në darkë dhe kam zbritur në portin e Vlorës ditën e martë në mëngjes. Menjëherë në mëngjes kam marr mjetin tim kanoe dhe u nisa në drejtim të Gumenicës. Për mua nuk ka ndonjë problem që udhëtoj me kanoa pasi kam udhëtuar dhe herë të tjera, por nuk e prisa që të ndeshesha me erë dhe dalë të forta në kepin e gjuzës dhe në këtë mënyrë u ktheva në Karaburun ku fjeta edhe 3 ditë. Jam 73 vjeç, por nuk e kam as pak të vështirë ta përshkroj këtë rrugë. Mjafton të jem në gjendje të mirë shëndetësore. Pasi e pashtë të kaloj këtë Delta Force, kërkova ndihmë.